Pej ditës sodit, ti e meriton me ardhë aty në ambasadë, edhe me fitu një rrogë, një rrogë pëse po, desh hin në agenturë aty, desh te vizat, desh ku dush, se ti ven pe që i pata pa pos do punëtor, tash nuk janë mos e i pata pa qit, tash je ti, kur dush. Ah, saktë kije. Jo, veç ama vizën Schengen për një vit edhe pa qena. Që vëde, budall po duk në unë ty, a? Po e çfarë vize, ja, em, ti ke më na nejt këtu, ljushka jam. Ti ke, që e, njeri po muj ke mu më vorë pej teje. Po ti si parazit, si do punëtor që unë pos ma herët. Po jo, po ti shpat, bre. Hajde Xhemajl, harroje tash mua atë punë. Kush be? Ku me harru me çfarë punë të harrune, mëre? Po lebe, po ma përpara harron Japonia, Hiroshima në Nagasaki, për që po harrojnë atë gazep. Po më përsi zë e pat, edhe që që po të tëmë? Im, po ma një të mirë ti mu. Shka meri këta, ha, më merr vesh stofin, i mbledh aty, te ambasada, le të më renditën, se e kom njetë me t'ja dhon rrugën e fundit. Ta, ja u kum bo ketë hekra. Pa, t'ja përplasi këtyre, vin, ka 5 cent, se ja po ba, ke mo. Po nuk shka na e mo pur, po t'ja fillojmë na me punëtor fresh.